Mirë, jemi rikthyer në studio, po ndiqni Euronews Now, do të flasim për një ngjarje të ndodhur dje në qytetin e Durrësit ku ka dështuar një atentat me sniper, ndërkohë që policia e Durrësit nuk i është përgjigjur interesimit Euronews Albania për të pasur një informacion për këtë ngjarje, e cila në fakt nuk është raportuar prej saj, por për më shumë do të jemi tani me gazetarin ton Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Çfarë është kjo ngjarje, cilat janë detajet që ke mundur të mësosh rreth saj? Përshëndetje Esmeralda, atëherë ngjarja është shënuar në zonën e plazhit rreth orës 14 të ditës djeshme ku shtetasi në fjalë, i cili është me inicialet AN sipas informacioneve të konfirmuara nga Euronews Albania, ka qenë duke lëvizur në këtë zonë dhe është tentuar të bëhet pra një atentat i mirë organizuar dhe dyshohet që për këtë ngjarje të jetë përdorur nga autorët një armë gjatë, nisur kjo edhe nga plumbi i cili është sekuestruar në vendngjarje, bëhet fjalë pra që të jetë përdorur një armë tip sniper. Por fatmirësisht plumbi nuk e ka kapur shënjestrën e dyshuar të këtij atentati, pasi ka përfunduar në një automjet që po lëviste në këtë zonë, sipas informacioneve paraprake, automjeti ka qenë i cili ka marr plumbin, ka qenë me targa të Maqedonisë Veriut. Megjithatë nuk ka shumë detaje lidhur me këtë ngjarje, ndonse ne kemi konfirmuar me disa burime. Nga policia e Durrësit nuk është bërë me dje asnjë detaj apo informacion lidhur me këtë ngjarje, ndonse ne jemi drejtuar gjatë ditës së djeshme titullarëve të policisë qytetit bregdetar, por të cilët kanë heshtur sa i takon kësaj ngjarje. Nga ana tjetër nuk dihet se çfarë përfaqëson shtetasi i cili ka qenë, mendohet të ketë qenë shënjestër e atentatit. Nga ana tjetër, ai ka deklaruar që ka dyshime që të jetë qelluar në lëvizje nga një furgon i cili ka qenë duke lëvizur në anën tjetër të rrugës, pra nga një armë gjatë e dyshuar sniper. Megjithatë, policia dhe prokuroria e qytetit bregdetar kemi arritur të mësojnë që ka kryer disa veprime hetimore lidhur me këtë ngjarje të rënd për të bërë të mundur identifikimin e autorëve dhe për të bërë të mundur edhe identifikimin e mjeteve që kanë qenë të dyshimta në atë orë nëpërmjet kamerave të sigurisë së zonës, por edhe kamerave të tjera, të cilat mund të ndihmojnë për zbardhjen e personave të dyshuar. Nga ana tjetër nuk dihet nëse shënjestra e atentatit ka dhënë detajet e tjera në polici apo në prokurori teksa ka dhënë deponimin lidhur me personat të cilët ai mund të ketë konflikte apo me personat të cilët dyshon që mund të kenë organizuar këtë atentat. Nga ana tjetër, sipas informacioneve, po punohet edhe për përcaktimin e sa i përket shënjestrës, me çfarë merret, nëse ka pasur ndonjë problem në të shkuarën me drejtsinë apo detaje të tjera? Nuk kemi, nuk kam më sakt informacion lidhur me shënjestrën, nëse ka qenë me precedent penal në të kaluar, apo personi i skeduar nga policia, ndaj po thoja që me shumë rëndësi është edhe se çfarë ai ka deklaruar para grupit hetimor, i cili më është konfirmuar që po kryen veprime lidhur me këtë ngjarje dhe nëse shënjestra e dyshuar e këtij atentati ka bashkëpunuar me autorët për të ndihmuar, ka bashkëpunuar me hetuesit ndjes për të çuar në zbardhjen e kësaj ngjarje të rënd. Nga ana tjetër po thoja që edhe mbetja e plumbit e cila është sekuestruar në vendngjarje pasi nuk bëhet fjalë për gjoj, është çuar në laboratorin shkencor atje ku do të nënshtrohet një ekspertize balistike për të përcaktuar edhe llojin e armës me cilën pra ka është ndodhur, ka shkryer ky atentat i mirë organizuar, por që ka dështuar do toja për shkak të fatit pasi plumbi ka kapur një automjet të rastit. Mirë, faleminderit Eni.